حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أول كتاب اللباس، امام ابو داود الله پاستم شیروار فلت në vazhdim për kapitullin e veshë mbathjes dhe në cilë disa hadithe të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam të cilat më shumë i dedikohen regullave të përgjithshme të veshë mbathjes. E Allahu i madhruar ka krijuar këtë njeri në këtë formë. Të cilin e ka bërë të mvarur, të nevojshëm për veshmbathje. Përderisa krijesat e tjera, botën shtazore në përgjithësi, e ka bërë të panevojshëm për veshmbathje. E kjo njeri ka nevoj. Dhe pa ta është mëngët. Është mëngët nga në ftaftit, është mëngët nga në nëzehtit, është mëngët nga në estetikës, dukjes dhe shumë gjana tjera. E prej nimeteve të Allahut, Allahu ka dërgu, ka qu, ka kriju njerëzve edhe sebepe dhe mundësi të ndryshme për të prodhuar lloje të ndryshme të veshmbathjes edhe për të veshur ato. Por prap ka pro rregulla, sepse nga një herë njeriu din me tepru disa gjana, apo nuk din me shfrytëzu si duhet. E ne jene ymet që dohet dim të shfrytëzojmë edhe teshat, si kurse që dohet atë dim të shfrytëzojmë këtë jetën tonë. Së dhe qëtë jetë, sharohen shumë gjana në vazhdim e hadithet të cilat e cikë e vë Davud e Allahu pas të më shëruar. Thot e Busaid el-Khudari, kësë sahabi indërshë pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, pejgamberi aleyhi salatu wa sallam, kur e veshte ndo një tesh të re, pa marësisht, e ju e dhëran të dikusha, e plenta, së është më rëndësi. Dhe pa marësisht, a ishte në formë të e tesh në gjybe, këmish, kapoq, shalë, apo që nuk kanë bajt në atë zaman, po kanë bajt shalla, apo që ka qenë. Gjdo veshmbathje e re, të cilën e veshta i bekuar, thashte, Allahumma lek elhamd, elhamdulillah, elhamdulillah, ente kësau të njihi, ti ma mundësau me vesh mu këte. Elhamdulillah, ti ma mundësau me vesh këtë ish. Allahu ta sillë, ta mundësaj. Dhe kjo është tepër me nësi dhe është hapi i parë, hapi i parë që ka duhet të bëjë muslimani. Gjdo sen dhe shëmbathje, trupin e vetë që qëtë. Elhamdila që ma mundësovë asët. Leti kështë ta ka pru, a njërësa jote, a prindë dëhet, a jafër mëhet, a miko, a shoko. Nuk është më rëndësia, jo? Sepse tanë ato zoti i ka sillë, jo ka mush mendje, tanë ato të jenë prej Allahut, për më rëndësi ty të ka ardhë. Dhe tanë ata të jenë bërë sebebë, ty i rishë përblë zoti. Por ty që dhëtë me thonë? Ty dhëtë me thonë, elhamdulillah, që ma mundësohë e zëtë me vishë. Kjo është hapi parë, hapi dytë. Es elu kemi në khejrihi, u në khejri masoni alehu, va hudhu be kemi në sharrihi, va sharri masoni alehu. Hapi dytë, me lutë Zotin për i të mirës asaj teshe, o Zotë,
kërkoj prej teje, më më mëndëso të mirën e saj, me përdoj për qa është kriju, për të mirën e saj. Dhe më më rujtë për të keqë e saj, për të mirë e saj, të isha ka të mira, të mbulën, të nëzën, të mbron për të vapës, të mbron për tëftet. Nuk do këtë trupi, do këshë më hjeshëm, më i mirë, dhe shumë gjana tjera. Dhe nanën tjetër, rrumë për shërët saj. Për shërët saj, ty shë ka mundësi shërë, ka mundësi të isha të pasë edhe shërë. Ka mundësi të isha të pasë edhe shërë. Për shambull, mësë me t'hinë vetë janë hoj. Me qatë të ishë që në vita shë edhe hadithet, që ishme me këtë kontekst pak ma të fokusuara, ma të qarta. Mësë me të rritë menja. Mësë me bajë të ishë sebep që më prish me dikana. Me pa shërë në saj të isha. Por, me shërëzu atë, me shërëzu që atë ishë, në të mirë. Pra me bodo, zëtë, elhamdullat për i teje, që ma qove të që ma veshe, ma mëndësove, dhe kërkej për i teje, me shërëzu për të mirë, dhe jo për të keqë. Transmetim tjetër, ka ardhur pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka mësu shokët e vet kur të veshin diçka tre me i thonë njani tjetrit të bli u ikhlif Allahu ta'ala e shtërsh tamam që shtë e mini e shtërsh e shtërsh e shtërsh e hargjafsh bukfalisht arabisht e bjen të kalpt E ne nuk e përdori shprejhjen dhe tesha dhe më kalë, për përdori shprejhjen më shterë, pra më hargju që e teshë. E nënën pëse ke i bjen dua për ty, pra ti e të fshëmë, jo sa kjo teshë. Për ta mundë sot zoti me vesha dhe shumë tira tesha. Me ja oru njën e tjetërit, kur të shofim që ka ndo një teshë të re, qoftë qëfar dhe teshë qoftë aja. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam Men ekele ta'amen thëmë kal Kër dikush për ju e hanë buk Ushqim Pas taj dhët Elhamdulillahi ledhi jat'ameni Hadha ta'ame arzakanihi Min gajri haulin minni Vela kuve Gufere lehu ma të kaddeme Min dhembihi Wa ma të akhar Kër dikush hanë bukë dhe thëtë, Elhamdulillah, kërë doaj e bukës? Kërë doaj e bukës? I bëna një amen, pa që kërë doaj e bukës? Cekëtë në hadith, Elhamdulillah, aj që thëtë Elhamdulillah, ajo lotë, edhe nëse përfëndan ka që kry, sepse është hadith tjetër atje, doaj e me mirë është Elhamdulillah. Pra të arsyë në mjaftë neve, kërë të hajnë bukë me thonë Elhamdulillah, ka që? Por nëse dhe me shtu, ala, Elhamdulillah, le dhjet ameni hadhe të taam, min gajri haulin minni, u la kuve, Elhamdulillah, që zotën a mëndësaj me hamër këta buk, pa takatin, pa aftësit, pa mëndësit e tona. Pra zotën e qaj. Elhamdulillah, që Allah në ka qo këta buk, e në pëhaj, bënë dhe shtu me dha. A i që thotë kështu, Jo vetën që nëmrohet rabë falinderus për do shqem, e pejgamberi ka thonë Allahu dënë për robit ti, që kur ta mërë një kafshat, dhe një kafshat, dhe një darë, dhe një mollë, dhe vogël, se qka të qoftë, dhe një hurme, bënë bismillah, për në fëndhuj, alhamdulillah, thuj se një me të zotit, aja është e vogël, nuk mi afton të për trupin tënë, për me gjitha të më se i njëra, së është një me të zotit. Pra, nëse thuk i dua, i e vëtëm që i era falinderus, por për hatër të saj, që ja atribove, ja le, të mirat zotit, të falen gjenahët, gufire lehu, ma të kaddeme min dhembihi, o ma të akhar, i falen gjenahët e robit zotit, ato që e ka bo maheret, edhe që e bën ma fatë. E qëfar mund i dherë dhe ti? Ti asë nuk falen namaz, asë nuk agjerove, të anditën. Asë nuk dhe sadaka, po ti hëmre, po
فذا كرت هانش نسهان تشيكاهيه تفالن جنات اي پردورت ميرات زوت نميت ات زوت پوري پردور براندا كونديتاوه چتيكا دفينوار ساكتوار شريات زوتت پرا نهري مرمنيرس حلال اي پردور منير تشيكاهيه مسلمونت Dhe falenderon Zotin për të në fund, të falen gjënahat që i ke bo më heret dhe ato që i bën më vëhan. Kështu kërkun në ka, vetëm shëriatin të. A kësi kështu njeri të kur që? Kësa një më i lehet që mund të bëj. Elhamdulillah, Zot, që na mund të sovëti me hëngërë me pi, pe të mira tua, pa mund, pa takatën të në, pa fëqin të në. Sepse të s'pëm pretendon që jem maj fort se ata miliona njerëz në përbot të cilët nuk kanë që amështru drejkën darkë. Nuk kanë. A i qëjnë dy kafshat buk brenda ditës në stomakun, barkën e veta, lukëthën e veta nuk i qëjnë. Pse mësë jem maj forti, mësë jem maj meqëm se ta. Apo ata të cilët kanë qenë para ti, gjyshërit e tu, të cilët të tërë mahabet nuk kanë ba, apo beseda kërësore kanë, a keni barë ke pletë, apo keni që me hangër, apo keni që me pi, masjeti me meqë me forët se ta, jo, për ty Allahu t'i ka që, andaj leja zotit. Pas taj këto është një modesti, këto dëshë me rëndësime kuptu muslimoni. Modestin, thjeshtësin e ti, në nështrimin e ti, nevojën e ti, fukarallokën e ti, varfërin e ti, për atë madhët Allah. A nëpse ti ki pare, ki pasonije, ki nisofere, ki tanat mirat, por që janë këto, kush jeti, me krej që i kitit, dhe kejtë dynjaja, krasim e foqinë, madhështinë Allahot. E Zotë e dënë robin e vetë shumë, kër a është më destë, i thjeshtë, fëkara, a ne pëse lodhaj të anditën, e një avë, e një mujë, dhe me njërë se i kam prishë durtë, me fitu një i dare për me qitë sofer me më, por prapë nuk thëtë me gjekësë, pa Allah e ka që, dhe falenderën Allah. Që ke njërës paguhet shumë të Zotë, për të rësijet a shkuraj, Kretja la Zotit, Allahu ja falë gjënahat, të barëk e o të ala, që e ka bu me herë dhe që e banë me banë, sepse Allahu do në këtë rabë, në këtë nivel, këtë gratë me ka në robë i Zotit. Me fitu halal e me njërës, por ju mja la vetë me halal, Zotja ja. Sepse, anë pëse fitu e me njërës, për dhe njërës a jem, është për rahmetit tënë, për mundësi Zotit. Pasa njerëzit dojnë më njerësi të përnu për zhjojnë punë heqë. Pasa njerëzit zhjojnë punë për sënë përnën se emrë Zotë të shëndetë. Emrë, sa? E ty, Allah, të ka që punë, të ka që forcë, të ka mundë së me fitu, edhe të me fitu halal. Andaj falendero Allahun, la ilaha illallah. Falendero Allahun të barek e vëtër. Pjesë e dytë, pra pjesë e parë, kur hënë e kurpen tash edhe përveshë. Wa me në bisë thoben, dhe kush vesh në një tesh, ke vesh, qoft qarapa, qoft mish, ka të qoft, tesh. Dhe thët, Elhamdulillahi ledhe i kesani ha dhe thobe, o rëzëkanihimin nga i rehaulin mini o lakue, gufre le huma të katëm dhe e njëta se kërsa më herët. Elhamdulillahi, cili me ka mundësu me vesh këtë tesh, me madh këtë tesh, pa mundësin time, pa takatin tim, i falën atina gjenahet të cilat i ka bërë robë i Zotit më herën të bareke vë të ala. Pra, Allah i madhruar e dënë robin e vetë, kur të mirat e ti shfridzën në mënyrë që ka caktu Zotit halal edhe është falenderus ndajtë madhët Allah të bareke vë të ala. Kaç sapër sot edhe deri në dersin e radhës. Selamun aleykum ورحمه الله وبركاته.